Skënderbeu po vijon përgatitjet për ndeshjen e së shtunës ndaj Partizanit. Bardhëkuqt vijnë pas një momenti të mirë dhe synojnë të vazhdojnë me këtë ritëm për të synuar në fund të kampionatit të rënditen mes 4 ekipeve më të mira. Sigurisht që nuk do të jetë lehtë për korçarët, pasi transferta e kryeqytetit bëhet edhe më delikate duke marrë parasysh faktin që në këtë duel mund të mungojë një nga lojtarët kryesorë të skuadrës si Ardit Nikaj. Sulmuesi ka marrë një goditje në gjurin e djathtë që më parë ka dëmtuar rënë dhe ka operuar duke qëndruar jashtë fushave për më shumë se 6 muaj. Kontrasti mes dy lojtarëve ka qenë i fortë dhe lojtari ka ndier dhimbje të madhe. Ardit Nikaj do të bëjë një rezonancë magnetike në Spitalin Rajonal të Korçës dhe më pas do të shihet shkalla e këtij dëmtimi. Më pas do të kuptohet se sa kohë do t'i duhet Shkodranit për rikuperimin. Ndërkaq sa i përket statistikave mes dy skuadrave këtë sezon, Skënderbeu është e vetmja skuadër që ka mundur të mposhtë dy herë Partizanin, si dhe e vetmja skuadër kundër së cilës kampionët në fuqi nuk kanë fituar ende në këtë edicion. Korçarët kanë fituar dy ndeshje me shifra minimale në Korçë dhe kanë marrë një barazim 1-1 në betejën e luajtur në kryeqytet. Të shtunën Partizani do të provojë të thyej për herë të parë në këtë sezon skuadrën e Ivan Gvozdenovic. Ndeshja Partizani-Skënderbeu do të luhet të shtunën në orën 16:00 në kryeqytet.